Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi zhvilloi një bisedë telefonike me zëvendës presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Joe Biden, me cilin bisedoi për zhvillimet e fundit në rajon. E falenderova zëvendës presidentin Biden për angazhimin e menjëhershëm të tij, por edhe të Shteteve të Bashkuara të Amerikës që të evidentojnë tensionin ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, bëri me dije Thaçi në llogarinë e tij në Facebook. Ram dakord që dialogu dhe bashkëpunimi janë e vetmja rrugë përpara për Ballkanin Perëndimor. Prandaj jemi të përkushtuar për dialog, për normalizim dhe pajtim, ka shkruar Thaçi.